çdo hap drejt këtij oborri është një hap mbrapa në histori. E kur ju ktheheni mbrapa në histori, gjithmonë ka gjëra për të cilat do të doje të dije, të shihje, madje edhe të ndëgjoje rrëfim pas rrëfimi. Me të hyrë në oborrin e Mbytari Janusajt nga fshati Isniç i Deçanit, aty fillon udhëtimi në kohë, që para 6000 viteve e deri në ditët tona. Kjo supat që tani kam në dorë, daton që nga koha e Neolitit, ata ekspertit e kanë konstatuar se është supat ilire. Supata nga Gurizi është eksponati më i vjetër në muzeun Etnokastrioti në Isniç të Deçanit. Ky është muzej privat i cili është hapur zyrtarisht në vitin 2012 dhe tani ka rreth 1000 eksponate të ndryshme. Muzeu është dëshmi e vullnetit dhe e pasionit të koleksionistit Mbytar Janusaj, i cili është përkushtuar afro 25 vite në mbledhjen e eksponateve nga vende të ndryshme të Kosovës, Shqipërisë e rajonit në përgjithësi. Muzej daton që shumë vite përpara, në këtë muzej gjenën deponimi eksponate, apo artefakte të ndryshme kohore. Ky muzej është i pasur me artefakte historike, arkeologjike, sepse këtu bëhet gëshetimi i kulturave të ndryshme kohore. Është një muzej i kompletuar, është një muzej që është drejt duke ardhur në mund, në ndjerës, sepse oda është shumë kohë, shumë shpenzime, shumë sakrifica, por më në fund kemi arrit të mbledhim dhe të ruajmë dhe të konservojmë këto eksponate. Pak a shumë të ruajmë dhe të ruajmë brezat që vinë një tashëgimi, ta dinë se kush ishim dhe kush jemi ne tani. Ndërsa ne kemi parë filma e kemi lexuar tregime të ndryshme për Skënderbeun, kujtojmë se gjithmonë kanë udhëtuar me kuaj nga një vend në tjetrin. E ajo e cila i ka rezistuar shekujve më radh është një shal kali, që tani gjendet pikërisht në muzeun Etnokastrioti. Ky muzeu posedon edhe një shal kali, cila daton shumë herët. Ekspertët e kanë konstatuar se ky ka gjasa që daton që nga koha Skënderbeut, do të thotë është një shal kali i cila ju takonte princeve të Skënderbeut. Një shal shumë interesante, e ka një shqiponi dy krenare dhe ekspertët kanë vërtetuar se është një shal shumë e vjetër dhe e ka një vlerë shumë të madhe historike. Në këtë muzej, vend të posaçëm kanë edhe armët e vjetra, të cilat kanë mbetur si eksponate që nga kurrat më të lashta e deri tek lufta e fundit në Kosovë. Është një shpat mbretërore e vjetër. Diku daton, dikun 450 vite është e vjetër. Tu ka dhe municione të ndryshme që do të të i kam lërë me gjelozi për të me të vu prezëm që vinë që Kosovë ishë një luft pa barabart. Këto eksponate të regojnë historien e dhimshme, sa dhimshme edhe sa shumë plenare, sepse në këtë muzej kalerojmë në përhistori dhe në këtë muzej i tregojmë edhe botës, edhe njerëzve të botës se na ishim njerëz evropian para shumë botëve të tjerë.
Përmes eksponateve të ndryshme, mund të shihje në një mënyrë nga afër edhe jetën mbretërore në shekujt e kaluar. Ndërto janë pjatat në të cilat mbretërit kanë darkuar, të dizajnuara në mënyrë të veçantë, pasaj ena në formë arën me të cilën kanë thyer arën, e filxhanët e kafes të punuara me detaje. Gjithashtu, gurët e dizajnuan në formën e fytyrës së njeriut, bijuterit e vjetra e shumë eksponate të periudhave të ndryshme e bëjnë muzeun etnokastrioti shumë atraktiv për t'u vizituar. Por kjo muzej që tani është në oborën e koleksionistit Miftar Januzaj, ka nevojë të ketë një hapësirë më të madhe për t'i promovuar sa më shumë vlerat që ka. Projekti për ndërtimin e një objekti të ri për t'i vendosur aty të gjitha eksponatet ka qenë planifikuar me kohë, ndërsa që nga viti 2012 objekti ka mbetur vetëm me një bazë fillestare të ndërtimit. Për arsye se këtë projekt përveç disa qytetarëve që e kanë ndihmuar financiarisht, atë nuk e kanë përkrahur Komuna e Deçanit apo Ministria e Kulturës. Ju peshini vetë që ky muzej ka nevojë për përkraje, kanë filluar objektin të ndërtoj me forcat vetanake. Më kanë ndihmuar disa njerëz të vëmendit të mirë, disa shok, disa dashamirë që edojnë kulturën, që edojnë kombin, që edojnë historinë tonë. Në mënyrë institucionale edhe s'kemi marrë ndihma. Premtimet janë shumë të mëdha, por ta shohim ju vetë po e shihni këto eksponate, vetë flasin, shumë thojnë. Këtu po e kërkojnë përkrahjen institucionale dhe besoj dhe shpresoj që një ditë do ta ndërtoj objektin, do të jetë një vend ku prezat që vinë do shiqojnë tarmën e tyne dhe të kalumen e poplit tonë. Pas edhe vizita jonë përfundoj, në librin e përshtypjeve të mysafereve, shkruaj ta përshtypjen time, e cila ishte se, udhëtimi më i bukur që kam bërë ndonjëherë ka qenë udhëtimi në kohë, të cilin e mundësuat ju, Muzeu Etnokastrioti.